Horoskopi për muajin shtator 2017, për shenjen Akrepi. Shtatori nuk do të nisë shumë barë, pasi do të karakterizojni nga nervoziteti shkaktuar për ndonjë të papriture ose nga ndonjë person. Humori i keq do t'ju karakterizojë në pjesën e parë të muajit, por pastaj gjëra do të marrin për mirë. Dielli do të nisë të shkëlqejë dhe ju do të përjetoni qetësinë shumë dëshiruar. Ditët e fundit të shtatorit do t'ja kushtoni më së shumti argëtimit, kohës së lirë, raporteve me familjarët ose projekteve tuaja. Edhe pse nuk nisi mirë, shtatori do të mbyllet në mënyrë fantastike. Dashuria. Problemet do të shfaqen në fillim të muajit, ndoshta për shkak të pakënaqësisë që provoni ose nga ndonjë situatë veçantë që nuk po dini si ta zgjidhni. Në zemrën tuaj do të ketë shumë turbullime që duhet i përballoni me qetësi, pasi në fillim nuk do t'i keni ide të qarta. Por nervozizmi do të vijë duke u fashitur dhe do të jeni më të kthjellët, edhe pse pakënaqësitë në fushën e ndjenjave nuk do të largohen më njëherë. 10 ditëshin e fundit të muajit mund t'i mbyllni të gjitha problemet dhe do të kaloni në një fazë tjetër të këndshme për zemrën tuaj. Puna. Lëvizni me vështirësi 10 ditëshin e parë të shtatorit, kur do të jeni prej e nervozizmit, impulsivitetit dhe shpërqendrimit. Lexoni me kujdes kontratat dhe dokumentet, sepse vetëm kështu do të ruheni nga hapat falës që mund të bëni. Në vazhdim shtatori do të vijojë mirë duke bërë të haroni vështirësitë e ditëve të para. Pjesa e fundit e muajit është mjaft e mbarë për karrierën dhe paratë. Nëse po kërkoni punë, keni besim. Në horizont shfaqen raste shumë të mira.